Credins Bank cel ekspozitën më të re, Gjendje, dedikuar gruas në 8 mars, në ditën ndërkombëtare të saj. Veprat të cilat janë mundësuar nga Galeria Kalo, janë realizuar nga 4 artiste shqiptare të njohura, Lumturi Bloshmi, Adriana Puleshi, Merita Selimi dhe Dea Tili, të cilat janë vlerësuar nga kritika shqiptare dhe ajo e huaj. Ekspozita u shoqërua dhe me një ceremoni të kuruar bukur, ku drejtoresha e marketingut Valbona Guri theksoi rëndësinë e çeljes së kësaj ekspozite, punimet e së cilës nxjerri në pa rolin dhe rëndësinë e gruas në shoqërinë shqiptare. Dhe këto ekspozit e kemi gjithashtu dedikuar dhe gjithë firmarve të bankës kredit dhe gjithë drejtuesve të cilat na kanë ndëruar sot. Banka Kredit më dashdushme ka qenë në mbështetje të njëri prej objektivave të zhvillimit qëndrueshëm, që është barazia gjinore. Ne ndërmarrim shumë aktivitete, por një nga këto është mbështetja e artit dhe kulturës. Në punët e ekspozuara spikat individualiteti artistik i artisteve. Përmes harmonisë së tonaliteteve të ndryshme në ngjyra, pasqyrohet brishtësia dhe forca, tipare këto që mishrohen gjerësisht në figurën e gruas, por edhe vlerat të tjera që ajo mbart në vetvete. Më vjen mirë që Banka Credins është gjithmonë mbështetës e artistëve dhe bile mund të jetë ndër bankat e para e cila ka mbështetë artin. Është një bashkëpunim shumë i bukur, gjithse jena mërënda një konvencioni financiar, por është edhe një loj edukimi i cili i bahet artit në këto hapsinat të bukra publike dhe managjuse një farë mënyret. Nën moton Muza e ti, Credins Bank për gjatë muajt mars do të zhvilloj dhe do të mështes disa aktivitete të cilat i dedikohen gruas.